Çka është historia jote me shitjen e simitave, dikur kur jekoni ri? Simita si simita, fërë ndryshe. Jo mënu me punue gjithmonë, që me koni farforën i panvarën për njerëzë. Edhe këmë punu për më të rëshme. Edhe sot, gjaramania jem, punën që e boj, është ndryshme. Në të të gjithmonë një mënu me këqu dhejme një stadë, ma së nejme po ato me alonë dikujt me vazhdo si dhe qëka, pas të me më këthy dhe tjera. Kështu ka qenë edhe kërë kam qenë edhe jashtë, do të të këmë punu edhe vulkanizer, këmë punu këmë la vetura, këmë shqit borek, hot doga, bakullore, tjera, tjera, diri ku jë marrë dhe sot këto në Kosovë. Në këtë pikë. Në gjithë, se kujtan të i rritë në pjesën verjore të Mitrovicës, se kujtan fëmërien të ndë në atë pjesë që padrejtësisht i privu sot me shku edhe në shtëpien të ndë e ku edhe është enda atje, po ti nuk banan. Shiko, fëmëria është shumë e mirë, do të përshkak se përgjithësit ndaj familjes në shumë atë vogla, ose heqë. Edhe ka qenë gjithmonë, ka qenë ajo ngrotësia të cilën ka qenë një kohë. Kojshit tonë kanë qenë, sidomos Mitrovica ka qenë qytet multikulturore, do më thonë, ka pas njerës të kombëve të komësive të ndryshme, ku na me një teren futbolit kemi qenë dërta ish Jugoslavia brenda. Edhe kemi lua dhe kemi kalu shumë mirë. Do të të fëmiria është, të në kena që më këthima më rapë ka njerë anin, se në pëlqenë. Për ndryshe, kam shumë gjarit mira cilat ka ndohë, do të shkollimin e kam baru në Mitrovicë, pas taj edhe fakultetin e gjeologjisë e kam baru, jam inxinjer e gjeologjisë, ose sot si është magjister e gjeologjisë, për ndryshe, asë një ditë s'kum punu. Paka shumë rrëth fakultetit, një pjesë e madhe gjeneratës re nuk e din qëka këj fakultet që ka qenë, ndoshta i vetëmi në Mitrovicë, nëse nuk gabë. Shiko, po, fakultetit dzehtaro-metallurgjik ka qenë, e ka përfshije dzehtarin, gjeologjin, mësërni ka qenë pjesa e teknologjisë, teknologjistë ku teknologjia mësë nërështë teknologjia është qimore, po dhe të teknologjia tjetër. Kështë që ka qenë i fakultet e cili ka pas një reputacion shumë të mirë, përshkak se kuadrat të cilat jënë ardhë, kërë shkërju fakulteti, kanë qenë kuadrat të cilat kanë ardhë pjeviseve tjera të Jugoslavisë edhe si profesora. Masë nëj, komplet, si me thonë, studentat e Kosovës kanë qenë shumë tafta dhe shumë të mirë, ku shumë për i tyne kanë magjistru dhe doktoru në ishë Jugoslavi dhe në këtë dhe kanë punu aty. Ka qenë një fakultet ku për gjitha onve të Kosovës ka pas njerë që e nërë mirë, po sot aji fakultet është të pak të nësimas informacionave cilat i kam prej ishë profesorëve të mije që janë sot shokje në meni shumë i së tyne, që po shkon të ushu, përshkak se minjera trepqes nuk është të funksionu si duhet edhe pjesa e metallurgjisë të zingot, nuk është të punu në pjesën verjore. Për ndryshe, po, unë e kam banesin e kom pjesën verjore, kur nuk mund të shkoj, deri para një 3-4 vite kanë qenë aty, kanë qenë... Ka qenë e banushme? E uzurpume prej sërbe, po, masa nej, po. Pas të qeveria sërbis ju ka japë aty një banesa falas, a kam bete ashtu, po nuk mund të shkoj. Një farë formë jam, edhe pse jë më këthy, prej jashtë me punu edhe me jetu në Kosovë, një farë formë jam halare fujat, se në atje nuk mund me shku. Andrat e tua ende jenë të lidhur atje? Po, sigurisht po. Mirë për qashtë dhe një gjua, dhe thotë, sot mosha ime, ma shumë kam kalu jashtë Mitrovicës, si kam jetu se sa Mitrovicë. Për ndryshe, lidhëmëria me Mitrovicën është shumë e fuqishme, unë të gati qdo vikend shkaj atje. Pas fakultetit si student, sepse ti ke qenë dhe gjenerate, protesta dhe probleme që vendi jonë është balafaqu, ti ke qëndru Kosovë, apo ke dalje është Kosovës? Po, gjatë studimeve, kemi pasë, dhe më thonë, se dhe mësaj e fundi që ka qenë në vitin 89 greva minatore, kemi qenë pjesë e ato një proceseve. Mirë, po, ma heret, kam kryo dhe shërbimin në Shtarak, dhe të thotë në 86-87, po, pas taj kam vazhdu fakultetet se më është më tërprejt në gjysë dhe deri sa, dikon vitin 1988 ka fundi, kam dalje, nuk jo shku jashtë atërë, se konë Jugoslavi, po kam shku në Sloveni, kam jetu atje. Kam jetu dheri në vitin 1996. Ti ke qenë endë në statusin e studentit? Po,
Po, ashtu ka qenë, do tëtë edhe punët e para që i kumë bo, përshka këse e kam mbaru e vitet në odhejta, në fillim vitet në odhejta kam mbaru fakultetit, po atëri kom student, kam fillu punën në Sloveni si student, do tëtë, si përmenda më herë, do tëtë, kam punu në njërë sezonale, 3 mujtë ditë, kam bo vulkanizer, goma, ti kam në regullu, ma sani kam autolarje, e jem këthu i këtu, ku më vazhdu. Gjithëherë, ideja jote ka qenë që ti më kun i aftë për me menagju përgjësi tua që i ke, jo me prikë për dikuj. Absolut, dhe më thonë, shiko, o shumë e rëndësi njerë dhe të thotë se kur rështohën, edhe qëfar grupe i takojnë, edhe mas kuj do në me shku, a do në me shku e me konë i më varën për dikujt, apo do në me punu mënyrë të pa më varën, nuk është të thonë se a punon për dikon, apo je vetë punë dhënës, po jenë të është dhe me thonë që ti me ditë që obligimi atë si person, është me u angazhu mënyrë të vazhdushme për me mbajtë vetën të pakte, minimumi. Po me pas fa, dhe me thonë që ishtë dashë minimum edhe tjerëve, se njësër. Ideja është që me pas vetë iniciativ, jo me prit prej të tjerëve, se vjen dikush edhe të kërkan prej të e që eja këto, eja këto. Po fatke cishtë dhe me thonë, shiko, na nuk jena njërës të me nevojët kufizume. Na duhet me gjadnu edhe me hezë, dhe me thonë, nuk është pojenta që unë më mjabë dikush diqka. Do të thotë, prej se, po foli, prej vitit 88, kur kam fillu, po në fakt, edhe ma herët, se jam konë student, kam bo fotografi studentave dhe ish villojshë me ato filmat, ish shitësha, masajnë e fitojshë, a hetësha. Kam shitë, pas taj ato, jenë qujtë për para patikja kineze. Në mami në bend. Po, cjellë për ta poshtë dhe shkojme një dyqanone edhe i shofë që aji dyqanë gjirë nuk ishitë kja to. Pse nuk ishitë, po, si i ten këto, kështu. Unë nuk ishe edhe lekë, i thashë, falë, po, a bon, unë ti marë këto, ti paguj, o, masanej, kumë shitë në këri Kosova. Do të thotë automatika. Do dhe, për në konë shumë falim dërusta që mërshme futbol, se në konë shumë të njëra. Po, du me ardhër taj që na duhet pa tjetër me pa mundësin për me fitu. Po, me fitu, dhe më thonë, njërë drejtë, jo mi hi dikuj në haqqet, që thojnë. Dhe ishte mu lidhë takë, sa ke qëndru në Sloveni, koha që ke qëndru atje? 88 kam shku si student, 3-4 mujë, jëmë këthy, 89 dhe 6, mas anë jëmë vendosë. Menjerë mas grevat minatorë dhe këto, mas anë unë jëmë vendosë Slovenia, kam vazhdu dheri në vitin 1996. Në vitin 1996, ishte koha ku unë shkoja me një moshë, edhe kërkoja do më thonë edhe më martu, edhe me kriju familje, dhe kështu po. Ato që janë jashtë e din këtë të ndjenë shumë mirë. Nuk kam mujtë me u pajtu me ato që unë me jetu edhe fëmijët e mi me u rritë në përëndim. Unë gjithë mërgjimtarve ju dëshëroj shumë fakt që fëmijët e tyjnë edhe ata me konë do tëtë shumë të lidhën për vendlinjen. Dhe kjo më ka shty masani me pa mundësin me u këthy në Kosovë. Mirë po më u këthyve në vitin 96 në Kosovë, ka qenë shumë, unë nuk kam ujtë me marrë me menë, përshkak se ka pas 3 vite që farë nuk e marrë në Kosovë, përshkak probleme dhe dokumentacionet që gjithmonë i kena pas prej ish regjimit sërbë. Qa ka ndodhë, do tëtë e pashë si opcionale Shqiprin edhe jam këthy në Shqipri. Në Shqiprin e? Po, 96. Vetëm sa ka fillu Shqipëria më hapo? Po, ishte 3-4 vitet e para, të zhvillimit saj, mirë, po... Si e gjithë e vetën? Po, shiko, unë jëmë këthy me projekt. Me projekt në oferta suksesit se revist, jëmë këthy në Shqipëri. Edhe kam fillu me botu në Ljubljane edhe me aeroplane që isha në Shqipëri. Mirë, po, fatkecisht, ka qenë kohë e gabume, kur kanë qenë dhe qështja fajdeve, shumë aktuale, dhe më thonë. Mu më thëjshin, ti qenë ke budala, se më pagusha 300 dolarë një qirame një zyre, dhe kjo mërë 300 dolarë futit e piramidet, dhe i mërë 600 fund mujtë, dhe isha, në regullë, ju ma është danë, ju me t'ju, me në me t'ju. O në meselet e një. Edhe shkun, nga 3 numra në Shqipëri, po nuk i interesoj ke askuj me shite dhe me ble për mes revistës, gazetes. Kanë qenë me rrugë tjera. Po, jo përse ato nuk bëjshin ato gjonë, ato ishin të fokusum të fajdet, dhe mbaroj puna. Pas ta e kam byllat dhe jam licencu në Shqipëri për këmbimore. Kam hapë këmbimore në Shqipëri, pasani më ka në zonë 97, aty me ato telashet e vitit 97 Shqipëria, që ka qenë shumë e dhimshme. Unë, kur këthejhem, kur po këtheva, pak në kohë dhe me pasë kam qenë, për herë të parë në Shqipëri, kam qenë në vitin 1993, edhe kur ti kujtoj se qëfar gjendje ka qenë, une mund edhe qaj. Ka qenë shumë e rëndë, shuqyrë të Zotit. Ka ndryshu Shqipëria sot? Këtë botë tjetë? Oshtë
nuk mundesh me mendu, dhe më thonë se që ndryshimi i malë ka, vetë ata që kanë qenë. Pastaj, te në gjatë periudës sa qëndrove në Shqipëri, ke pasë atë pjesën, pra pjesë e refugjatëve luftës Kosovë, ke përjetu edhe atë pjesë? Unë e përjetuva mas për 97-ën, ku normal më grabitën me ato kalasha, me ato gjona, dhe kaloj, ajo, si kaloj, mas ika, dola, nga Macedonia, erdhe në Kosovë, 8 muaj ditë pastaj fillova në Kosovë, me njerë me punu diqka, fillova punën edhe në Kosovë, po mas 8 muaj që jam këthy atje dhe kam fillu, pastaj filloj qështja e lëvizjeve ma, si me thonë, ma haptas të ushtrisë të lidin varët Kosovës në Kosovë dhe në të ko kam qenë në Tiranë deri në vitin 2000, jëmë normal refugjat edhe punë tjera cilat që kena mënu me i boa dhe kërë me kontributit. Ke qenë një urë lidhëse për shumë kontributit që në atë kohë i ke? Jena mundu. I dim. Neq, profili jëtë përmban disa projekte shumë interesante, për to për i lomi mi zbulu në pjesën e dytë. Pa problem, i një sardhë. Nexhi, si për Mars, është njëri i ditës së hënë, sepse nuk ka pushim, ndërsa njëri i rëndomt e orën ditën e hënë, sepse dëshiron ende të jetë pushim. Çfar komenti ki për te? Zakonisht, kur bisedojna për çështjen e punëtorve, vjen një dy grupe punëtorë, punëtorët e sigurt dhe punëtorët e lirë. Edhe punëtorët e sigurt janë ata punëtorët e cilët shkojnë punë, e kryin punën me ndërshmëria dhe din që në fund mujtë e marrin rogën. Ndërsa këta të lirët, këta mundin mësë me shku të hanën, edhe të martën, edhe të mërkurën, mundin me, po, këtë që shumë përshem, po, nuk e di se qysh, ka në marrë të ardhënat. Kështë që, kjo është të lirë me vendosa me shku në punë ajo, po, pa tjetë du të me shku me punu. Kështë që... Pa tjetë në rehanja du të me qenë ditë punë. Është shumë e rëndësishëm në gjithë që njerëzit të cilët dojnë me fillu një biznes të ri që nuk kanë shumë përvojë në këtë fushën e biznesit, ti dinë edhe disa faktorë kryesorë pse shkon deri tek dështimi i një biznes ose një kompanie. Atje radhitën disa faktorë, si mungesa investimit, staf i gabuar, konkurenca e madhe, mungesa eksperiences dhe një ndër faktorë këtë që është, pra edhe produkti nuk është i kërkuar në treg. Qëfar u thua atyre ose si ishet i këto faktor si pas përvojës të ndë? Zakonisht, gjdo njënë e kësha këshilu që mas pari me shku me punu për dikën. Kjo është hapi parë që njëri do të me marë njëtë është do të me shku me punu për dikën. Të paktën, për para esnaf të vjetër, fmit e ty një kanë qute shok të vetë esnaf, njëti zanat ose zanat të tjerë, që aj me pasë të qka është me punu për dikën. Masani kam ja ditë vlerën punës, ndërsa kur vinë atë projektet masani deri sa nuk e beson dikush një projekt, deri sa nuk e studion, nuk e duan as investime, deri sa këto nuk e kanë në kokën e vetë, të sqaru me thaman si duhet. Kur këto i bën, pastaj duhet me marë të në hapat e mënë shumë, edhe me fillue nga ajo që është me vështira. Analizat kur bën, ose sfot analizat që bën, duhet me bën pjesa me vështirë, a mund është mi përbaluti këto sene? Nëse ty dalin këto situatat ndryshme në rrugë, qysh ki me pas zgjidhje për to, tek masanej me fillu me bo projekcione për këtë punë edhe me fillu e biznesin. Në fakt, zakonisht, po flasë për tregun e Kosovës dhe Shqipëris, në Shqipëri thojnë një fjallë, thojnë gomarin prej loqi e nëzjerve që i zoti. Nëse ti nuk e din punën që është duhet, të na është problem me bo punë ose me pas sukses. Ti duhet me ditë prej para asë deri mas zhës, pastaj me marëm. Edhe masani, që ndodhë mrenda kësaj hapsire, procesi, atëherë s'ka problem se ti e aj që ki me shty gjithmonë. Kështu që unë ju inkurajo mësve pas frikë. Mirë, po që ka ndodhë, frika me kone bazuar, me kone shumë realist në teren. Po pa analizë terenit, nuk kisha thonë me fillu biznes. Me fillu një biznes. Në gjë, arsyja pse je pjesë profilit, është sepse profili është bartë edhe shumë suksese, pra, sidomos në fushën e biznesë, projekte që ti ke qenë ideatori tyre, pas ta i kështy këto projekte dhe sot ende vazhdan.
Do doja prej te të marrë disa komente rreth këtyre projekteve që të kemi më qartë se për çfarë bëhet fjalë. Është projekti oferta suksesi. Për çka bëhet fjalë? Shiko, është oferta suksesi ka lind kur unë jam ballafaçu me një gjë të tillë gjatë migrimit tim. Mm-hmm. Edhe kam pa, domethënë se kjo revist ka shumë perspektivë, të paktën atë kohë në çdo shtet. Edhe arsyeja pse un jam kthy për perëndimit me shku me jetu në Shqipëri ka qenë kjo revistë. Mm-hmm. Jam kthy vetëm me bën në revistë e cila ka më mësu njerëzit në shitblerje. Në fakt, shumica e punëve ose bizneseve që i kam janë në farë forme pjesë e edukimit të masës për një çështje caktuar. Oferta suksesi ka fillu 96 në Shqipëri, në vitin 2000 në Kosovë, 2000 ka qenë online, edhe sot hala është online, mirë po në 2018 është ndërpri për shkak të letrat e na filloj me ra post edhe vazhdoj online. Kështu që thjesht, dhe më thonë, është një biznes i cili ka nevoj qytetarët, sot ka shumë web portale, po na hecu me ato se na shpallet e neve kontrolohen. Gjatë kohës sa ishte si letër, pra oferta suksesi, çka i ndihmon të bizneseve kjo, në çfarë fusha? Shiko, e parë ka qenë, domethënë që njerëzit kanë shumë shpalljet mi dhonë të na pa pagesë, kanë pas edhe me pagesë, po kryesisht kanë pa pagesë, po ka qenë edhe një farë komuniteti bizneseve ku kompanitë ndryshme kanë reklamu produktet e tyre në treg. Një urë lidhse mes... Po, bilis kur kemi fillu, dhe më thonë, e kemi pas edhe djelimoshat e rritë, të cilin dhe për semaforat në Prishtinë dhe në qytetet e tjera i kanë shqit në semafora, edhe ka qenë një risit të cilja nuk ka qenë të na. E njëta gjo ka qenë edhe në Shqipëri, bilis atje kom komente shumë interesant për shkak se i bleva jelekat për ato shicat në rrugë edhe ato i shqeqin, edhe policia të kja për marshet të se s'kishen asë jelek ato policia tine me këto pjesë të vizluse që i kanë. E kështu që ka po punë të mëdhaja. Sa ka qenë çmimi që shit kjo në atë kohë si po, revist? Gjatë kohës në Kosovë ka qenë edhe 50 cent, ka qenë edhe falas. Dikur kush e ka ble kohën ditore, ka pas dhe më thonë edhe gjithë të mërkure ka pas edhe oferta suksesin gratis në kohën ditore. Kështu që ka qenë 50 cent, po ka qenë edhe falas. Me sa kam informacione, gazetat në Kosovë nuk shtypen tani? Tani gazetë ditore nuk ka, do të të gjitha kanë kërru online dhe nuk ka, do të gjitha vend tjetër ka, halo, po të na pak më ndryshë, se na pak ma pak ledzojnë. Ne gjithë kalojmë në suksesin tjetër, për çfarë bëhet fjalë për udhërufysi i Prishtinës? Udhërufysi i Prishtinës ka qenë pjesë e oferta suksesit si kompani, ku neve kemi bo grumbullimin e informacioneve të monumenteve historike të Prishtinës në vitin 2002. Pastaj mungesa e informacionit ose numrave të telefonit ka qenë shumë e madhe në atë kohë, për shkak se halon nuk u dike se kush çka ka dhe kush çfarë telefoni ka. Kështu që me organizimin e oferta suksesit kemi dalë gjitha rrugët të Prishtinës edhe kemi marrë numrat telefonit për kompani vizit karta, ku ato masë ne i kemi shëndrua në një libër i cili ka pas edhe monumentet historike, ka pas edhe numër telefonit të kompanive të ndryshme, po ka pas edhe reklamat të bizneseve. Adresa e tyre. Po, adresa e tyre, ndërsa në fund ka qenë komplet harta e Prishtinës në vitin 2002 po flasë, ku rrugët me emërtimet që kanë qenë para luftës, që në këtyn emërtimet në gjuhën Shqipe ose me edhe gjdo rrugë e ka pas emërtimin e dy fesht, si ka qenë dhe si është. Kështu që i na munu me kontribu që njerëzit me gjithë këto. Edhe besoj që... Kjo ka qenë vetë iniciativ nga ana juaj pa përkra institucionalin. Absolut po. Dhe më tëtë, unë kërë jam këtu në Kosovë, kur edhe këtu edhe në Shqipëri, kur nuk me ndu që duhet me më njimu më shteti. Dhe më tëtë, unë jam, veç shteti i ka ligjet, neve të respektojmë edhe mos në bojnë vetëm pa drejtësi. Për ndryshe, a i ka punë të vetë, a ne kemë punë tonë, a ne kemë taksat, e gjithë gjatë tjetër me pagu, po nuk kam pritë, edhe kështu që ka qenë iniciativë thjeshtë e kompanisë tonë për me bo këtë gjatë. Këtë gjatë. Ne gjithë shkojmë edhe tek një projekt që tash për momentin jo e menagjani, është pra Team Invest. Qëka është Team Invest? Team Invest është institucion financiar jo bankar, i regjistru në vitin 2011 për Bankës Qendrore, ku neve operimin e klasik ose konvencional të bankimit e kemi këthy në një form tjetër,
ku neve kreditojmë shtetas të Kosovës në formën e shitblerjeve. Dhe më thonë, neve si institucion financiar jo bankar nuk japim pare cash, po blejmë edhe shesëm. Nuk jepni kredi, pra? Po, nuk japim kredi cash, po i kreditojmë bizneset edhe individet në atë formë që blejnë edhe shesim gjonat ndryshme të cilat kanë nevoj, o bizneset ose personat fizik. Do të thotë nëse ju doni me ble një veturë dhe keni gjetë një veturë dikun me ble, atëherë ju keni marrë një çmim prej autosalonit ose për një personit fizik, na vini te neve dhe thuni që unë kam gjetë një veturë kështu me këto performanca, ka që çmimi, neve e blejmë atë veturë, e ta shesim ty pak ma shtrejt, e pagun ka dalë ka dalës, edhe këtu pastaj nuk ka asnjë lloj kamate. Dallimi është vërejt shumë mirë gjatë kohës pandemisë. Për shembull, Banka Qendrore e Kosovës ka thonë që kredit ose kreditimet në Kosovë të shtyhen për 3 muaj afat pagese. Të gjitha institucionet, domethënë, ose sidomos bankat e kanë shtyë afatin e pagesës, po e kanë shtyë edhe kamatën. Ndërsa te neve ne kemi shtyë kush ka dashur, që mos me pagu fare 3 muaj, po i ka pas nëse ka pas 1000 euro borx, 1000 prap edhe mas 3 muaj i ka pas. Domethënë dallimi është shumë i madh. Për shkak se atje 1000 e ka pagu plus kamatën, nësot e na është çmimi që ka qenë. Dhe vazhdon të ky projekt pra dita ditës po, dhe të rritë. Po, është tash, dhe më thonë, 2011-2024, vazhdon edhe hecë, dhe më thonë, mangësi e këti projekti është që neve nuk kemi shumë fonde për me dhonë kreditim. Në këtë formë, po e dalim. Po e dalim. Dështa për mua, në syrin tem, një ndër projektet më të bukura, dhe thotë që Nejgji Menaxhan është Akademia Ora, sepse ka të bëj me edukimin dhe arsimimin e gjeratave të reja. Akademia Ora në cilën vit ka fillu dhe tani sa nxans ka kjo pra si një akademi, si institucion edukativ arsimor? Shiko, është shumë interesant se si ka marrë deri te kjo. Në fakt, ishtë dashë nështë shumë aheret më marrë me qështjen e edukimit, po kështu ka qenë e shkrume. Kur djali im ka pas me shku në qerdhe, kemi fillu me kërku se në cilin qerdhe me dërgu. Edhe nuk ka qenë qështje ke pare me pagu apo s'ke pare. Po jenë ta ka qenë, do më thonë që njeri unë gjatë jetësve do të mi kriju do standarde, ku poshtë aty në standardeve nuk bjenë. Edhe ato standarde cilet neve i kemi kriju, unë edhe nusja ime, kanë qenë që nuk kemi pas qerdhe që na i plotëson ato standarde. Edhe qka këmë thonë, a e bojmë një qerdhe. Ka qenë vitit 2015. Sebep ka qenë djalim që unë e kam bojt qerdhen, i kemi punësue njerëzit të cilet nuk i kemi punësue me njofë shumë. Po me kriterë. Me kriterë profesionale. Edhe falë aty në njerëzve, edhe falë gjithat i menajmentit, prej vitit 2015, sot i kemi 3 qerdhe në Prishtinë, të cilat funksionojnë po me këto parime, të cilat mundohen me bo matë mirën për fëmijët tonë. Dhe të të thjeshtë... Ofrojnë siguri, ofrojnë gjithan, në gjitha aspektet. Dhe më thonë, këto kërë e këmë po për djallin tamë, ju mënu që ta kena dhe tjertë në shërbim, po kriteret nuk ullën edhe jemi shumë të knaqen me ato. Po kërë e kam baru, pastaj qerdhen edhe parashkollorin, ku me qunë shkollë. Fatkecisht, dhe më thonë, kush është pjesë e kësaj hapësire, dhe më thonë që shumë biznesë ose kompani, një farë forme, nështë ta më shefen edhe më rapa do emnëve shumë bombastik. Po me u futë brenda dhe me pa pak, realisht, me disa standarde cilat janë, po të themi standarde cilat njeri ju ishtë dashtë mi pas, që mi ru do të raditat cilat i kena të gjyshër dhe tonë. Me pas pak respekt, me pas pak kujdes e tjera tjera, e kemi bo pas taj edhe shkollën. Shkollën, shkollën, Akademia Ora. Po, do të të prap ka qenë, do më thonë, po themi kushtimisht sebepi kryesor, ka qenë djalim që ku me qunë shkollë. Nuk është të lashe a ke pare, s'ke pare. Sot dhe shumë e rëndësitë që ka merë. Sa në zanë si ka tani për momentin Akademia Ora? 220 e sa. Kështu që është e njëta gjo ka ndollë, vetëm me kemi bu copy-paste prej qerdhëve, nuk ka njofësi, nuk ka kështu kush e meriton
janë testet për punësim. Do të që nuk... Po suksesin zonësav në akademin të uaj, si është? Po shiko, do të ka të ndryshëm. Do më thonë, kena në zonë si cili është për shemull më i mirin botë që disa vite me radhë. Do më thonë, prej 25.000 fëmijëve është gjithmonë në zonë vendin e parë në garët matematikës, është pjesë e shkollës tonë. Ka edhe shumë tjerë, do më thonë, cilët në për garët komunale... Në fushat të ndryshme. Po, absolut. Kështu që unë jam i kënaqur me ato që bëhet te akademia ora, edhe shpresoj do të që nuk duhet ta lëshojmë standardin. Pavarësisht vështirësive të cilat na u dashur me hi edhe kredi edhe sa në mirë, po sot jemi pak më komod për shkak se vazhdojna. Thjesht është një punë shumë e ndihshme. Nuk është punë që kam fol më herët që kam punue vulkanizer dhe ta ndron dikush një gomë, shkon e ndron gomën diku tjetër, po nëse fëmijët tonë nuk edukohen forma në po bëhet pyetje për një gjeneratë e cila do të merr përgjegjësitë me. Neji kalojmë tek një projekt shumë interesant, pra nga oferta suksesi, pastaj tek katalogu, dërfysi, financiar projekti, edukativ arsimor, kalojmë tek një bim, po i themi kështu bia, por shpresojmë që nuk është projekti i fundit, po për profilin, pra është projekti i fundit që do të shpalosin. Qka është kjo iniciative jotja për me kultivu shafranin edhe në vendin tonë? Shiko, kur kam dëgju për shafranin, ka qenë ndoshta vitit 2013 ose 2014. Mirë po, hina dhe ledzova, edhe po është dhe më thonë që Kosova është një vend i cili në shekullën e 15 është njohë për një 3 produkte. E ka pasë shumë të njohë të produktin e pambukut, ose pjesa dugazini që është IPEC, peja është peja. Ka qenë qështja e argendit, ka posë argend edhe shafrani. Edhe shafrani? Po. Në të libri Kosova një historie shkurtër, është do më thonë kjo që po e thamë tani. Edhe shafrani ka qenë pri shafrane më të mirë me kualitet në botë. Unë ka shty edhe ka qenë një grandi bashkimit e Europian, ku kanë thonë, okej, se për pjesën veriore të Kosovës, pas e odhën njëm prej pjesës veriore, do të financohen projektet ndryshme, kam konkuru me këtë projekt, me projektin e shafranit, unë atje tokën një më shku ku marrë me qira, një më shku në nëllësimi detare, ta më nësat duhet, edhe kemi fillu, e kemi bo, edhe halosët ka, duhet thot, halosët sa po bojnë për vitit 2015. Produkti shqitet, pra sot, këj produkt shqitet në tre. Qore, është një gjotë, duhet thot që të na, jim shumë shteti vogël me bo konkurencat më dhoja, se do mos për produktet bio. Kështu që na nuk mundum kur gjë me bo, po këto po mundohem që me shokë edhe meqë edhe familjar me konsumu, për ndryshe nuk ka ndonjë mundësi për me eksportu për shemull jashtë. Për ndryshe, kam bo analizat në Zvicër, kam bo analizat në Kosovë, shafrani Kosovës është prej shafrana më të mirë në botë, në më thonë si pas analizat që janë. Thjesht, dhe më thonë, na nuk kena kapacitete për me prodhu ma shumë për momenti, për shkak se edhe fuqia punëtore është në specin zhduke. Shafrani dhe shumë projekte tjera më besin si sfida për vendin tonë, por asë njëherë pra nuk duhet që t'i shohim këto si pengesa sfidat, po t'i shohim si mundësi. Ne gjithë profili ytë përmbanë disa pytjet shkurt, andaj të kësha lutë që të vish afer për disa përgjigje. Hajde të shohim. Ku e gjenë elanin dhe motivi Neji për punë? Kështu, deri sa ne jemi shëndosh, nuk di që ka matë madhe se sa shëndete. Kur ti e ki shëndete, në të reki gjitha. Qa duhet? Duhet me punu. Me punu. Thuhet, rezultati suksesit është në mendin e një njëriju të sukses shumë, po apo jo? Sigurisht që po, përshkak se qa me ndonë edhe ashtë të vepranë. Mos fillo diçka për hirë të njerëzve, është e sakt apo e pasakt? Shiko, njerëz të qojnë dreka edhe ndarka, po mos fillo diçka me punuve për shkak tyne. Për hirë të tyre. Fillo në diçka që ti besan, është e sakt apo e pasakt? Po, unë besoj që duhet pa tjetër me konë kjo, që ti duhet me besu për me basë sukses. Kush është njeriu që ndikoj mësë shumë ti në jetën të ndë? Rahmet Fast. Është do gjyshe emi cili one shumë shpesh në edhe takimit, qëfar do takimit që kam shumë shpesh i citoj thonjët e tina që vjen konë shumë shtu dhe fort për
karakterin tim edhe individin. Kush ka qenë me emër, di emër? Është Kahriman Kahrimani. Nga Mitrovica. Kush është personi që sot i thua falënderit e që? Shiko, kom disa persona. Mirë po, po them kushtimisht personi që nështë ta mas shumë ti ka ndikue që mi thonë falënderit dhe ku kenarit, është dhe më thonë nusja imi për shkak se asë njerës ka qenë penges për asë një gjo në rrugtimin tonë të rrashtë. Po më të jetës të ndën e që? Puno edhe me ndosë sinqerisht. Kjo është ajo që ka duhet me konë. Neqë, të falëndëroj që ishe pjesë e profilit. Me falëndëroj të ju për mundësin, shivë ndështë të dhe rartja. Pa tjetër.